Familja Recepi është familje me tradita të vjetra adhetare e patriotike. Për këtë dëshmojnë edhe të dhënat historike për burrat, trimat, që luftuan ndër vite për lirinë e Kosovës. Ajet Recepi Qirezi, i është bashkuar brigadës së komandantit Shaban Polluzha dhe ishte emruar komandant i gardës kombëtare. Ndërsa djali i tij Recep Ajet Recepi dhe nipi Beqir Ibrahim Recepi ishin dëshmorët e parë që ranë në betejën e parë frontale në Kosovë. Për rrethimin e familjes së Jasharajve dhe kontakte që kishin me ata, më së miri tregon vëllau i tij bashkëluftetar Zeqir Recepi. Vëllau Beqir Recepi kishte kontakte me Ademin, me Homzen, që nga fillimi. Në fillim me Fadil Gjokiqin edhe me Avni Zymerin edhe me Shaqirin nga Klina ka pos kontakte, por kontaktin më të madh që e ka pos përmes Ali Jasharit. Kontaktet që i ka pos me ta kur i kemi qitun Avnin edhe shoqin në Shqipëri. Unë, vëllau Beqa edhe Recep Recepi Hoxha. Gjatë gjitha këtyre kohërave, 95-ën edhe dy automatik tjerë i kemi marrë nudën e Ali Jasharit prej Ademit drejt për drejt. Do të thotë, familja jonë ka poseduar atë kohë 4 automatik. Pastaj, gjatë grupit ma vënë është kyqë bashkë me Gjem Kodrën, Mus Jasharin, grupit të Musës, edhe Beqir Mehen, e Rasim Kiqinën e me këta bashkë. Në vitin 90, të fundit 97, kërë sulmu Adem Jashari, sulmin e fundit ka shkun për kaz 4 dit edhe 4 net ka rujt. Ka fjetë të Gjem Kodra, ka që i në gjinushum, iftar, syfyr, të Gjem Kodra. Në 27 shkur, kom pos lajmërim nga vllau se kanë më orë me dëshu këtu në kanonkin të. Në atë ku e kanë qujtë në qerë dhe dhe të shkojmë, qerë dhe ushtrisë lirimtarë. Për shkak se ushtarë të uqekesë vishin këtu, zakonisht në orët e mbromis kërë të rrejkë. Gjithë shka kishtë ndodhur në mbromjën e 27 shkurtit 1998. Detaje këto që na i shpjegon pjesëmarrës i kësaj beteje, Gjem Kodra. E në ardhë, unë e Mus Jashari, Beqir Meja, Rasim Keqina, ja i rajdari drejt të brejma jeti. Jena dolat në atë dektaran gjithë nëtës, këna nej nuk lujti asë një patrull. Jena këthyje të brejma jeti. Mus Jashari shkojnë të ja i rajdari. Aty të nesit të thashmus para 10 vajde. Ajë thamë s'ki gërë një, pa ta pa ku vanun, në atë i në kote brajma jeti, nëdë, kur unin krizmat. Në orën 11, të 6 lisat në Likoshan u thyë heshtja. Ashtu krahë të njëri tjetrit, luftuan për një qëllim të vetëm. Për më tepër, në rëfen Sabit Ladrovci, pjesëmarrës i kësaj beteje. Mi ardhë këty të 6 lisat. Na të gjashtisat i mikot 4 në kërë, që shi mjarë për dëbëshesit. Mus Jashari, Rasim Kicina, Jaher Hajdari edhe une Sabit Ladrusi. Edhe këri mjarë të, Niva u afru diston shumë tafer, i minollë, une Musa i minollë një thonë, nuk të të kënë gardë, po ku gardë ma i ullët. Edhe Rasim Kicina, Rameti po shpirti, me Jaher Hajdari në kanë zonë pozicion të gjashtisat këtë. Edhe kërë Niva, kemi shtin të gjithë në tonë. Edhe Musa ka gjuhë me mërtaj, dhe përtej mërtaj e na për predha gjomav, edhe kemi rezistu këtu na 20 minuta me ta. Edhe foti i kësoj në gjori edhe jetën që e kam sët, zëti Rasim Kicina. Në mëngjes të 28 shkurtit të vitit 1998, trima si Recepi e Beqiri me bashkëluftetar i bën ball armikut. Në mëngjes, me 28 shkurt, vëllov, veç sa kemi hongër mëngjes, qojat e pari këna përzi, vëllov
ishte në vëzhgim edhe në rruje. Ogja Recep Recepi ka dolë me mjëllë të rshonë. Gjithë shukët, Gjem Kudrën, Beqir Mihem, Skender Gjilin, Isferotin, i kemi posë në nëdë të piqaj. Gjithë të armatusën, i kemi posë orën pështetë. Pa një pa dy e ku më digju një fishklim. Me vlonë ku më posë urdhë marveshen që i kur të fishlën. Me në renë kapi orën se tereni ishi shplutë se në kanë rrethu. Atëhere, jëmë dollë në dritore ku më këshyri, ku më thu që ka thët aspoj ninja, krizmat. Në kanë rrë shëgë në pritë, të modhëm ka bërtit. Ju ku më thu shëgë, kap një orën se u rrethumë. E i kanë kapë orën të gjithë, jemi dollë gjithë, kur kemi dollë, nënë të pësht me trullit tënë e në për trullë të gjithë. Atëhere e kumpo dhe ogjen me automatik ndurë, me mos qidlën e kish maru ma heret, pregadit, edhe të në ordhë më ropa. E kanë lutë gjema, Beqir Miha, gjithë më këthy. Këthe u rejë se ti më shumë. Asë se si thëtë, mirë po edhe ma heret në ka pas thonë, largë nuk po mu i vi, për qësajt ku të kërset lëgarit në migjën, hormën e kam edhe une nuk ju dohna për qlirimin atë dhejët. Na i thuj morat e vekshit, kështu që në për abërt ferat donit, e ku më pyt unë vetë ferat donin. Ku jënë që të krizma? Ferat doni shumë bukur në ka të regu, thëtë pejgja shlisau. E të pu është, dhe këtë i ringla në selë, thëtë për njën dhe të shtenë atash. Kujna orë këtu, e në pozicionu, unë e Beqir Miha, e në konë Beqiri që atje dhe kë Recepi, Migja Recep. Dhe që au konë këton me isën e skenerin, orë njëva drejtë që ti sa koka tërë nuk u kushtrut, vishë thera. Kërë orë që tu drejtë në thera u konë, kërë lapidorë su konë, edhe ato e a gjasumë. Na këna posë veç ato automatika me veti, sëllë. Që aty që ka kënë që tu, ja morë mërmet. Gjem Kudra e ka hu një karikatër në drejtim timin, është rënë të uke, u që ka përderë, krejt që ata tre fishek i ku morë i ku mështim gjep, s'ku më posë mënsima. Ka dollë Naser Gjeli me një karabin, edhe aj dy herë ka shtim një, edhe ka morë një automatik aty prej njëve spëllizve. Ka morë Beqir Miha automatik, Skender Gjeli automatik e revule, edhe Gjem Kudra kështu që gjatë pozicionën, ndrimit pozicionën. Në atë momente, ogja ka dollë mes të rrugës. Peq i kojtë që ti së koku, tjertë milit, në kanë gjuhe e ka rrugë që si veni. I gjenë rgjep edhe dha shpirtë, pa deken. E këna qunë, mi gjenë rgjep, dhe të kja shpia këtu, po rrëth e rrëth, kësaj dhe jenë kohë autoblinda atë ditë. Vesh për s'njërë t'i kanë gjuhe Ademi e Ilaz Kudra e Fadile tonë që e në Koshokt kanë gjuhe që atë helikopterë në e kanë largu pak se mrena o kojë pa mëjshme me i. Bashkë në shotin për lëfës, ymri jënë që në ka pështu Ademi Ashore ka gjuhe helikopterin me motorlez tronë e ka, në ka jek helikopterin për i kuke edhe orë në ka rukë për qafet e treve urime që është në plok të edirisë. E na kujna në do me dheqin e Beqirin këtu, na i na mojtë kështu Beqir ka nga për i prikazve. O Beqir ku për shko du me shku tha se krizma të atje për njën. Qaja e modhja që aty në vërtë që aty ka liftu vlogë, në në regjys ka liftu që aty me 84 automjet e 2 helikopterë. Non-stop, në që aty therra që kënej, në altë aty kemi medhë tre fishek. Vlov, foti jun, vlov lyftoj deri në nërët e mbromjes, te ju të rrugë edhe vrodhaj vetë, e na jemi dollë në tre fishek për i therra, kemi kaluar në inaj. Varrimi i tyre është bërë me 3 mars 1998. Kishte me mia pjesëmarrës nga të gjitha trojet shqiptare. Historia i ka rënje thellë, ashtu si trimëria e tyre që sot është shëndëruar në liri. Për shkak të humbjes së madhe që pësuan policia serbe,
Ata u janë kundërvon me masakra e vrasje më makabre. Nuk kursyen pleq, gra e fëmi. Ta janë pisa njerëz hakmarje, që pësun këto u hakmeren popullat. Gra e fëmije që ka kanë zateti, kanë qëfarës. Në këtë ditë ranë dëshmor 4 trima dhe martir 20 të tjerë. Dëshmor nga familja Regjepi 2 dhe 2 të tjerë nga familja Gjeli. Martir 10 nga familja Ahmeti, 1 nga familja Fazliu, nga familja Nebiu 3, ku në mesin e tyre edhe një grua shtatzën. 4 nga familja Sejdiu, 1 nga familja Rama dhe po ashtu edhe një nga familja Behrami. Unë jam Lidvan Beqir Regjepi, jam djali heroit Beqir Regjepi. Jam krenor që ndjek e hapat e dy rënjëve të luftës së parë frontale Likushan Qeres, prindit Beqir Regjepi dhe agjes Regjep Regjepi. Ndjehemi privilegjuar që të shërbej në ushtrinë e Kosovës, të cilën e dhanë jetën shumë dëshmor. Lavdi!